Liria ime ka qenë gjithmonë e vërteta. Jashtë zakonisht gëzohem. Kur thu të vërtetat, inatos të tjert dhe ato fillojnë një sulm të papar. Po si jo, qysh kështë. Të vërtetat tona binë në kontradikcion me gënjeshtër në jetës dhe të fakteve. Ja, këto gjera për lafoshim, o Lilo, janë gjera nga ato të filozofisë. Në çdo vend të botës problemi themelor është qeveria. Në realitetin shqiptar, problemi themelor mbetet qeveria, po sikur kjo të mos mjaftonte, një problem shumë i madh është edhe opozita. Po këtë se pranoj. Po këtë nuk e pranoj edhe pik. Shqiptarët nuk janë aq budallëj sa të besojnë gënjeshtrat e njërit apo tjetrit. Ne po të dëgjojmë. Unë ndoshta nuk jam politikania tipike. Po për neve thot Zenua nuk bën. Unë e di koston e të vërtetave, dhe e di që e vërteta është gjëja më e vështirë, sidomos në një ambient ku gënjeshtra është bërë më. Ma bërë kokën e dhallë, ma bërë.